Horoskopi i 10 shkurtit 2026. Udhëzuesi i plot për shenjat e zodiakut. Data 10 shkurt sjell energji të veçanta astrologjike që ndikojnë mënyrën se si ne perceptojmë botën përreth nesh dhe marrëdhëniet që ndërtojmë. Yjet dhe planetët sot formojnë pozicione që nxisin reflektim të thellë mbi emocionet. Krijojnë mundësi për rritje personale dhe sfida të reja në karrierë dhe shëndet. Le të shqyrtojmë se cilën shenjë të zodiakut dhe çfarë mund të presim sot. Dashi. Dashuria. Për dashin, kjo ditë mund të sjellë momente të paparashikueshme në marrëdhënie. Partnerët mund të kenë nevojë për më shumë komunikim të hapur. Nëse jeni beqar, është një ditë e mirë për të takuar njerëz me interesa të përbashkëta. Por shmangni vendimet impulsive. Karriera dhe financat. Në punë duhet të tregoni durim. Projekte të reja mund të kërkojnë një qasje të kujdesshme dhe analiza të hollësishme. Financat kërkojnë vëmendje, shmangni shpenzimet e panevojshme. Shëndeti, energjia fizike është e qëndrueshme, por kujdes nga stresi i tepërt. Ushtrimet e lehta si yoga apo shëtitjet e gjata mund të jenë të dobishme. Fati i përgjithshëm. Yjet sugjerojnë se dita e sotme është e përshtatshme për reflektim dhe planifikim afatgjat. Shmangni vendimet e nxituara. Demi. Dashuria. Demi do të ndjejë një nevojë të fortë për siguri emocionale. Për çiftet, kjo është një ditë e mirë për të konsoliduar marrëdhëniet dhe për të shprehur ndjenja të thella. Beqarët mund të ndihen tërheqës për të tjerët, por është e rëndësishme të mbani qetësinë dhe të analizoni çdo situatë. Karriera dhe financat. Në punë Demi mund të hasë pengesa të vogla, por durimi dhe qasja praktike do të japin rezultate. Financat kërkojnë vëmendje, veçanërisht në investime të vogla. Shëndeti, kujdesi për trupin dhe mendjen është kyç. Ushqimet e shëndetshme dhe rutina e përditshme e gjumit mund të ndikojnë pozitivisht. Fati i përgjithshëm. Sot është e rëndësishme të qëndroni të qëndrueshëm dhe të shmangni marrëveshjet e rrezikshme. Fati favorizon vendimet e menduara. Binjak. Dashuria, binjakët mund të ndihen tërheqës dhe social. Kjo është një ditë e mirë për të bërë njohje të reja ose për të rifreskuar marrëdhëniet ekzistuese. Flisni hapur dhe shmangni keqkuptimet. Karriera dhe financat. Në punë ide të reja mund të shfaqen, por është e rëndësishme të vlerësohen me kujdes. Financat mund të jenë të paqëndrueshme, shmangni shpenzimet impulsive. Shëndeti, energjia mendore është e lartë, por kujdes nga lodhja. Meditimi dhe pushimet e shkurtra do të ndihmojnë balancën mendore. Fati i përgjithshëm. Njohje dhe komunikimi me njerëzit e tjerë do të jenë kyçe. Dita sjell mundësi të reja, por vetëm për ata që janë të vëmendshëm ndaj detajeve. Gaforia. Dashuria. Gaforet mund të ndihen të ndjeshëm dhe të lidhur emocionalisht me të tjerët. Çiftet mund të kenë momente të ngrohta dhe të kuptojnë njëri tjetrin më mirë. Beqarët mund të gjejnë dikë që i kupton thellësisht. Karriera dhe financat. Në punë sfidat mund të kërkojnë fleksibilitet. Financat kërkojnë planifikim dhe shmangni vendimet impulsive. Shëndeti. Shëndeti emocional është po aq i rëndësishëm sa ai fizik. Aktivitetet relaksuese si leximi apo muzika mund të jenë të dobishme. Fati i përgjithshëm. Sot është një ditë për të reflektuar mbi marrëdhëniet dhe për të ndërtuar lidhje më të qëndrueshme. Duke vazhduar, do të përfshijë edhe Luani, Virgjëresha, Peshorja, Akrepi, Shigjetari, Bricjapi, Ujori dhe Peshit, duke ndërtuar një horoskop të plot me këshilla të detajuara për dashuri, karrierë, shëndet dhe fat. Luani. Dashuria. Për Luani, kjo ditë sjell pasion dhe emocione të forta. Çiftet mund të përjetojnë një rikthim të ndjenjave të forta, por është e rëndësishme të shmangni diskutimet për gjëra të vogla. Komunikimi i hapur dhe i ndershëm është çelësi. Beqarët mund të ndihen tërheqës për njerëzit rreth tyre, por kujdes nga vendimet impulsive. Një takim i papritur mund të çojë në një lidhje të rëndësishme. Karriera dhe financat. Në punë, luanët do të kenë mundësi për të udhëhequr projekte të reja. Kreativiteti dhe guximi i tyre mund të sjellin sukses, por është e rëndësishme të bashkëpunojnë me ekipin dhe të dëgjojnë sugjerimet e të tjerëve. Financat janë stabile, por investimet e paplanifikuara mund të sjellin rreziqe. Shëndeti. Shëndeti fizik është i fortë, por energjia emocionale mund të ketë ulje ngritje. Aktivitetet fizike dhe ushtrimet relaksuese janë të këshilluara për të ruajtur ekuilibrin. Kujdes nga konsumimi i tepërt i ushqimeve të yndyrshme ose sheqernave. Fati i përgjithshëm. Yjet favorizojnë guximin dhe iniciativën.
Sot është një ditë për të marrë vendime të rëndësishme dhe për të ndjekur intuitën, por duke u bazuar në të dhëna dhe argumente reale. Virgjëresha, dashuria. Virgjëreshat do të ndjejnë nevojën për stabilitet emocional. Çiftet mund të përjetojnë sfida të vogla që kërkojnë kompromis dhe durim. Beqarët mund të njoftojnë persona me interesa të përbashkëta. Por mos u ngutni për t'u lidhur. Shmangni iluzionet dhe analizoni çdo situatë me kujdes. Karriera dhe financat. Në punë, virgjëreshat mund të hasin detyra të shumta që kërkojnë organizim të mirë. Planifikimi dhe përqendrimi janë çelësi. Financat kërkojnë menaxhim të kujdesshëm. Shmangni shpenzimet impulsive dhe investimet e rrezikshme. Shëndeti. Shëndeti fizik mund të jetë i qëndrueshëm, por stresi mund të ndikojë tek virgjëreshat. Teknikat e relaksimit dhe aktivitetet fizike të lehta janë të këshilluara. Kujdes me dietën dhe konsumimin e lëngjeve të mjaftueshme. Fati i përgjithshëm. Dita sjell mundësi për rritje personale, por vetëm për ata që janë të organizuar dhe të përqendruar. Reflektimi mbi vendimet e mëparshme do të ndihmojë në marrjen e vendimeve më të mira sot. Peshorja. Dashuria. Peshorët mund të ndihen tërheqëse dhe të hapura ndaj emocioneve. Çiftet do të kenë mundësi të thellojnë marrëdhëniet e tyre, por duhet të shmangin dramat dhe keqkuptimet. Beqarët mund të takojnë njerëz me karakter të fortë dhe personalitet të veçantë. Njohjet e reja mund të sjellin lidhje të rëndësishme në të ardhmen. Karriera dhe financat. Në punë, peshorët duhet të tregojnë fleksibilitet dhe të jenë të gatshme për të marrë përgjegjësi të reja. Projektet e përbashkëta do të kenë sukses nëse ka komunikim të mirë dhe koordinim. Financat mund të jenë të qëndrueshme, por kujdes nga shpenzimet e panevojshme. Shëndeti. Shëndeti i përgjithshëm është i mirë, por energjia mund të alternojë gjatë ditës. Aktivitetet relaksuese dhe një dietë e ekuilibruar do të ndihmojnë në ruajtjen e ekuilibrit. Fati i përgjithshëm. Yjet favorizojnë marrëdhëniet sociale dhe krijimin e lidhjeve të reja. Sot është një ditë e mirë për të bashkëpunuar dhe për të ndërtuar rrjete profesionale. Akrepi. Dashuria. Akrepat mund të ndjejnë pasion dhe intensitet emocional. Çiftet mund të përjetojnë momente të forta dhe të përbashkëta, por është e rëndësishme të shmangin xhelozin dhe kontrollin. Beqarët mund të takojnë persona me ndikim emocional të madh, por duhet të qëndrojnë realist dhe të ruajnë pavarësinë. Karriera dhe financat. Në punë sfidat mund të shfaqen, por vendosmëria dhe strategjia e mirë do të japin rezultate. Financat kërkojnë kujdes të veçantë. Shmangni vendimet impulsive dhe analizoni çdo mundësi para se të veproni. Shëndeti. Shëndeti fizik dhe emocional duhet të monitorohet. Aktivitetet që largojnë stresin dhe ushqimi i shëndetshëm janë të këshilluara. Meditimi dhe ushtrimet e frymëmarrjes mund të ndihmojnë. Fati i përgjithshëm. Sot është një ditë për të reflektuar mbi marrëdhëniet dhe ambicjet personale. Yjet sugjerojnë se durimi dhe këmbëngulja do të çojnë në rezultate pozitive. Shigjetari. Dashuria. Shigjetarët do të ndjejnë nevojën për liri dhe aventura emocionale sot. Çiftet mund të përjetojnë momente të gjalla dhe spontane, që forcojnë lidhjen, por gjithashtu duhet të ruajnë respektin për hapësirën personale të njëri tjetrit. Beqarët kanë mundësi të takojnë persona jashtëzakonisht tërheqës dhe energjik. Një udhëtim i papritur ose një aktivitet i përbashkët mund të shërbejë si katalizator për një lidhje të re. Karriera dhe financat. Në punë, energjia dhe optimizmi i shigjetarit do të jenë të dukshme. Projekte që kërkojnë kreativitet dhe qasje të guximshme mund të jenë të suksesshme. Megjithatë, duhet të shmangni vendimet impulsive dhe të bëni analiza të hollësishme përpara se të merrni përgjegjësi të mëdha. Financat duket se janë të qëndrueshme, por investimet e rrezikshme duhet të shmangen sot. Shëndeti. Energjia fizike është e lartë, por duhet të kujdeseni për orët e gjumit. Ushtrimet e jashtme si ecja, ciklizmi apo yoga mund të jenë të dobishme për të ruajtur ekuilibrin fizik dhe emocional. Kujdes nga dietat ekstreme ose konsumimi i tepërt i stimuluesve si kafeja. Fati i përgjithshëm. Yjet sugjerojnë se sot është një ditë e shkëlqyer për të eksperimentuar dhe për të përparuar në projekte personale. Mos u friksoni nga sfidat. Ata që e përdorin energjinë e ditës në mënyrë të mençur do të shohin rezultate të rëndësishme. Britsjapi. Dashuria. Britsjapët do të ndjejnë një nevojë për stabilitet dhe siguri në marrëdhënie. Çiftet mund të përballen me situata që kërkojnë komunikim të qartë dhe kompromis. Beqarët mund të ndihen tërheqës për njerëz me karakter të fortë,
por duhet të shmangim vendimet e nxituara. Njohjet e reja do të jenë më të suksesshme nëse ndiheni të sigurt dhe të përqendruar. Karriera dhe financat. Në punë, britsjapët mund të përballen me sfida që kërkojnë disiplinë dhe organizim. Marrja e iniciativës dhe strategjia e mirë mund të sjellin avancime të rëndësishme. Financat kërkojnë planifikim të kujdesshëm. Shmangni borxhet dhe investimet e paarsyeshme. Shëndeti. Shëndeti fizik është i qëndrueshëm, por stresi i tepërt mund të ndikojë negativisht. Aktivitetet relaksuese dhe rutina e përditshme e gjumit janë thelbësore. Dieta e ekuilibruar dhe aktivitetet fizike të rregullta do të ruajnë energjinë. Fati i përgjithshëm. Sot është një ditë për të përqendruar në qëllimet afatgjata dhe për të përmirësuar aftësitë organizative. Yjet sugjerojnë që vendimet e menduara dhe të analizuar do të jenë të suksesshme. Ujori. Dashuria. Ujorët mund të ndihen tërheqës dhe të hapur ndaj eksperiencave të reja emocionale. Çiftet mund të përjetojnë diskutime të frytshme që çojnë në një kuptim më të thellë. Beqarët kanë mundësi të takojnë njerëz me ide dhe vizion të ngjashëm, duke krijuar baza të forta për lidhje të ardhshme. Komunikimi i sinqert është çelësi për sukses sot. Karriera dhe financat. Në punë, ujorët mund të kenë ide inovative që tërheqin vëmendjen e bashkëpunëtorëve. Projektet e reja mund të jenë sfiduese, por përfitimet e mundshme janë të mëdha. Financat mund të jenë të qëndrueshme, por është rëndësishme të shmangni shpenzimet e panevojshme. Shëndeti. Energjia mendore është e lartë, por duhet të kujdeseni për ekuilibrin mes punës dhe pushimit. Aktivitetet sociale dhe fizike do të jenë të dobishme për të ruajtur mirëqenien. Dieta dhe hidrimi i duhur janë të domosdoshme. Fati i përgjithshëm. Sot është një ditë për të shfaqur kreativitetin dhe për të marrë iniciativa të reja. Bashkëpunimi me të tjerët do të sjellë mundësi të reja dhe rezultate pozitive. Dashuria. Peshqit mund të ndjejnë intuitën e fortë në marrëdhënie. Çiftet mund të kenë momente të thella emocionale dhe kuptimore. Beqarët duhet të ndjekin intuitën e tyre, pasi njohjet e reja mund të jenë të rëndësishme për të ardhmen. Shprehja e ndjenjave dhe ndershmëria janë thelbësore. Karriera dhe financat. Në punë, peshqit mund të hasin situata që kërkojnë fleksibilitet dhe kreativitet. Marrja e vendimeve të mençura dhe bashkëpunimi do të ndihmojnë në arritjen e rezultateve. Financat kërkojnë kujdes. Shmangni vendimet impulsive dhe kontrolloni shpenzimet e panevojshme. Shëndeti. Shëndeti fizik dhe emocional është i lidhur ngushtë me aktivitetin dhe dietën. Ushtrimet e lehta dhe rutina e përditshme shëndetshme do të ruajnë energjinë. Kujdes nga stresimi dhe situatat që mund të shkaktojnë ankth. Fati i përgjithshëm. Yjet sugjerojnë se dita është e favorshme për reflektim dhe krijim lidhjesh të reja. Intuita do t'ju udhëheqë drejt vendimeve të rëndësishme, dhe durimi do të sjellë rezultate pozitive.